dashur, kjo ishte dhe portokallia e parë e këtij sezoni. Kështu pra ne kemi filluar maratonën e humorit në Top Channel, ku ju do të ndiqni si çdo të diel në orën 20:45. Faleminderit që ishit me ne. Natën e mirë, mirë takofshim javën tjetër. Kënaqim së bashku Himnin e Portokallis. Faleminderit, natën e mirë. Natën e mirë.